Përfaqësues të shoqërisë civile dhe qytetarë të shumtë përmes një proteste kërkuan zbardhjen e rrethanave që çuan në vdekjen Astrid Deharit në burgun e Prizrenit më 5 nëntor. Në këtë protest morën pjesë edhe përfaqësues televizias vetvendosje, familjarë të Astrid Deharit dhe përfaqësues të mediave. Ata kërkuan nga institucionet e Kosovës që të marrin përgjegjësi për vdekjen e Deharit. Ditë më parë, familja Dehari kishte ngritur dyshime rreth vdekjes së Astridit, duke kërkuar ekspertizë gjithëpërfshirëse. Rezultatet e para preliminare të autopsisë në Institutin e Mjekësisë Ligjore në Prishtinë në një ekip të përzier, ku ishin të pranishëm edhe mjek ligjor, të angazhuar nga familja e të ndjerit, flasin për mundësinë që Dehari të ketë vdekur nga asfiksia, zënja e organeve të frymëmarrjes. Astrid Dehari, i cili ishte aktivist i lëvizjes vetvendosje, po mbahej në paraburgim si i dyshuar për sulmin me granat ndaj ndërtesës së kuvendit të Kosovës, që ndodhi në gusht të këtij viti.